Vdekja çdo njeriu ka misteret paspjegueshme. Ndoshta janë parandjenjat ato që lajmërojnë se do largohet nga jeta toksore. Pikrisht atëherë la manetet e fundit, ato që s'dëshiron t'i marrë me vete, të treten brenda varrit. Kështu ka ndodhur edhe me Vaçezelen, e cila ndroi jetë në Zvicër, në moshën 75 vjeçare, pas një sëmundje të rëndë. Ishte gjashtë shkurti vitit 2014. Dua të prehem në atë dhe. Këto ishin fjalët e saj, amaneti artistes që me zërin e vet hyri në çdo shtëpi të shqiptarëve. Vaçezela e filloi karrierën e saj në moshë të re dhe në vitin 1962 ishte e para që fitoi festivalin e këngës. Me këngën Fëmia i parë, ajo dëshmoi se një idhull i muzikës po lindte atë mbrëmjet 26 dhjetorit vitit 1962. Reporteri i saj shumë i pasur, numrohen me 10 këngë popullore, të lehta, kantata, balada. Ajo ka një kontribut të rëndësishme edhe në muzikën e filmit, ku ka interpretuar shumë këngë si pjesë e muzikës së filmave. Fituese 12 herë festivalit, ajo fitoi famë gjatë epokës komuniste dhe i dha titulli artisti merituar në vitin 1973 dhe artisti popullit në vitin 1977. Vaçezela është larguar përfundimisht prej skenës në vitin 1992. Që nga viti 2002, Vaçezela ka jetuar me burrin e saj në Bazel të Zvicrës për të marrë kujdes më të mirë shëndetësor. Ajo është vetëm një femër shqiptare e nderuar në të gjallë me urdhrin deri kombit, më 24 dhjetor 2002, me motivacionin për vlerat e rralla si artiste e shquar, me popularitet jashtëzakonshëm. Për interpretimin mjeshtror të këngës së muzikës lehtë dhe asaj popullore, për pasurinë e vyer që krijoi shkollën shqiptare të interpretimit muzikor. Për nder të këngëtares, viti 2009 u shpall si viti Vaçezela, së fundmi edhe një rrugë në Tiranë mban emrin e saj. Me zërin e vet mahnitës, Vaçezela është mit i pavdekësisë, ka hyrë në zemrën e çdo shqiptari brenda e jashtë atdheut. Unë do sjell në vëmendjen tuaj ato se çfarë kanë shprehur artistët e tjerë për këngëtaren e madhe. Vishnizela, vëllai Vaçezelës, rrëfen dhimbjen për humbjen e artistes madhe dhe të motrës tij. Edhe pse ka të vështirë të flasë, ai tregon se para 3 javësh ka qenë familjarisht në shtëpinë e saj në Zvicër. Vaçja kishte 5 muaj që shkonte vazhdimisht në spital. Kur ishim herën e fundit, na tha: "Mendoj se po mbaroj." Shqipëria ka qenë meraku i madh i Vaçezelës. Amanet e saj ishte të prehej Shqipëri. Qante e gëzohej shumë kur i përcilli atë fala nga artistë e njohur nga Shqipëria. Dërsa tenori shqiptar Sajmir Pirgu, një nga këngëtarët më të njohur të jetës muzikore botërore, e ka cilësuar këngëtaren Vaçezela pjesë të pazvendësueshme të identitetit tonë kombëtar, ikon të muzikës shqiptare, të përjetshme në Vaçezela. Gjithashtu, e mirë njohur Ain Bamula ishte fare e vogël kur dëgjonte krimet e babait saj, Avni Mula, për këngëtaren Vaçezela. E kishte model edhe i ditë të ndërronte që të këndonte si Vaçja në skenë. Sot një soprano me famë botërore, Ain Bamula, e cilëson artisten e madhe shqiptare si një divë absolute, një artiste pa konkurencë, pa krahasim. Dhe Ain Bamula i është drejtuar ndryshe Vaçezelës, me bindjen se ajo e dëgjon, e dashur Vaçe, po drejtohem duke ngritur syt nga qielli, me bindjen se më dëgjon. Ti u ktheve në një legjendë që në vitet e rinisë tënde, ishe simboli artistes absolute, pa konkurencë, pa krahasim. Atje ku tingëllon të zëri yt dhe gërshetohej me fjalën aq bukur, shqiptuar me një frazë melodike që vetëm ti dije ta skalisje, lije vetëm një rrugë të ndriçuar, e cila u bë referencë këngës shqipe. Kam patur fat të të njoh që kur isha fare vogël dhe dëgjoja në cep të dhomës krimet e babait tim për ty. Ti ishe model im, ishe ëndra ime, dhe kështu vazhdoi të ishe gjithë jetën dhe për shumë artistë të tjerë. Të falenderoj dhe do t'jem mirënjohëse, diva jonë absolute. Në të vërtet, një sër brezash artistës e adhuruan dhe e adhurojnë Vaçezelën për zërin brillant dhe prezencën e saj skenike në 40 vitet karrierë, e cilësuar si zëri art i Shqipërisë, ikona e shenjtë e këngës shqiptare, mbretëreshja e këngës shqiptare, legjenda e këngës, mit i papërsëritshëm. Shumë prej këngëve të interpretuara nga Vaçezela, si Shqipërio vendi im, valsi i lumturisë, të kompozuara nga Avni Mula, vazhdojnë të jenë himnet muzikës lehtë shqiptare. Edhe këngëtarja Aurela Gaçe ka shprehur përjetimet e saj, sa po u zhjova dhe hap televizorin si rutinë e mëngjezit.
dëgjoj lajmi në hidhur të shuarjes nga jeta të artistës së kombit Vaçezela. Me njëherë merdin mend atë çfar kam përjetuar kur e kam takuar për herë të parë në shtëpinë e saj në Basel të Zvicrës. Shkova ta takoj shumë vite më parë. E shoh të buzëqeshur me zërin e ëmbël që më ftoi tulesha dhe u bukosa fare, nuk flisja dot, nuk i thosha dot sa shumë e doja zërin e saj, sa shumë kisha dëgjuar. Më afroi kek të cilin e kishte gatuar në shtëpi, mezi e hëngër nga emocioni madh që kisha duke qëndruar afër saj. E pyes Gjaxhi Pietrin, bashkëshortin e saj, si është të jetosh pranë kësaj artiste e kaq të madhe. Ai më përgjigj i qetë, për mua ka qenë dhe është njeriu i jetës time. Të dua shumë të tavaqe, dhe emrit e zërit do t'jetoj në memorje në gjithë neve. Vajzësime do t'jam soj emrin dhe këngët e tua, që edhe ajo e bresat e tjerë ta din se qëfar thesari ka pasur Shqipëria. Shpirti ju t'u pret në pakje, s'ka munguar as reagimi i poetit Dritro Agolli, i cili u shprese mburëmi me këngën e saj dhe gjithmonë do t'i këndojmë edhe duke ecur në një fushë apo në një mal, auditor, edhe në dhomë me dashurit tanë. Ajo është një fenomen që do t'jetoj të rjetën. Kam bashkëpunuar me Vaçezelën dhe kam shkruar tekste për të me muzikë nga kompozitori Nikol Zoraki. Ajo nuk të linte të ketë deri sa t'i pëlqente vargu. Talenti i saj nuk bënte kompromise. Aty ku të prehet të mbushet me lule varri i saj. Për kompozitorin Agim Krajka, Vaçezela të emociononte. Ishte një artiste në çdo qelizë të trupit saj. Është humbjet mërësisht e madhe, pavarësisht se ka vite që ishte e smur. Por ndryshe është ti e zgjallë, ndryshe të mos jetosh më. Ajo ishte pasfëndësueshme, veçanërisht për gjeneratën tonë. Vaçezela kishte gjithçka i takonte këtij populli për ta pasur në kulturën e tij. Të gjithë i referohen interpretimit saj, edhe Edlira Dedja, e cila thot se kënga jote ishte magjishme e dashur Vaçe. Gjithçka që pritej, ndodhej aty, bukuria, gjallëria, feminiteti, shkëlqimi me njëhershëm, tingujt brillant të zërin tënd të pashok, shqetësimi, kurajoja, emocionet e ralla, frymarrje jetës dhe frymëzimi rinor, po ti na afrove nga ana tjetër edhe një ndjenjë të paspjegueshme, që boronte nga qëndrimi yt, nga gjestet e tua, nga timbri yt i rrallë, nga fraza jote, nga mënyra se si shqiptoje fjalët, nga të gjitha të cilësi që të bënte të ishe Vaçja, por që nga ana tjetër të mundësuan të jepje një karakter unik dhe thellësisht njerëzor e mbreslënës të gjitha këngëve që u kënduan e u interpretuan prej teje. Kur erdha në jetë, dëgjova zërin tënd, e zë që më shoqëroi çdo moment. Të dëgjoja e udhtoja në ëndrat e mia. Në kronikën e përgatitur nga ATSH, të cilës ju referova, janë edhe fjalët e Mimozës Selimit, timbre të ndjekudhën e këngës. Sa gjëra mësova nga ty, me dashurinë e një nëne më qëndrove pranë. E unë nuk kam fjalë të të shpreh mirënjohje, pa ta fatin të të kem në jetën time, ashtu si çdo të kem gjithmonë. Lotët më pengojnë të shkruaja. Ja pra, kjo ishte Vaçezela, këngëtarja e papërsëritshme. Faleminderit.